Po, u mendoj se në të rast është duke i ikur përgjegjësive. Ne kemi parë të gjë me një me deklaratën e tij pas zgjedhjeve. Do të thonë ai është një vazhdimsi e fushatës së tij elektorale, duke përpjekur të bëhet bisht dialogut. Gjë që kemi parë edhe pas zgjedhjeve ku tha që është prioriteti 6 ai 7, ndërkohë që kjo është një hipokrizi e mirëfillt, sepse dialogu ka qenë elefanti në zemër të dhomës. Tre qeverim në një pasnjëshme në një rrugë të kanë si pasojë dështimin në procesin dialogut. Pra, kjo është një vazhdimsi e aktit të papërgjegjshmërisë së ti për të ballafaquar me një problem që nuk mund të ignorohet, se është mund në zemër dhomë. Do të thotë nuk është diçka që është dëshirë, por është e detyrueshme. Edhe që në lider në kupton që të merret përgjegjësi e të ballafaqohet problemet. Nuk e di se si, po themi, do doja ta shikoj se të ballafaqohej konkretisht, sepse edhe në rastin e shtëpisë së bardhë u tha që aty na prekin, na presin thikat, na presin, ku diun, komplote, të cilat u demaskuan në që ishin një fryrje kote dhe ishte një lloj truku elektoral. Pra, nuk më duket rastësi, më duket vazhdimsi. Ne kemi një tendencë, tashmë një trend ku do të Kurti përpiqet të ballafaqohet edhe me sfidën më të madhe të ekzistencës së partisë së tij në fundit. Që është? Sepse partia është lindur jo negociata, po vetë vendosje. Dhe herë të avon do duhet të ballafaqohet me të problem. Ai po e shtyn, po e shtyn, po e shtyn, rëzoj një qeveri enka sepse do të tashmangë gjë.